sonte se kanë gjetë albumin e ti të ri, ftoj në studio, Kastro Zizo. Unë dua ata si popullsi antike, por ata 90% janë të palluar nga marokene, aziatik, pa fund. Edhe unë nuk kam parë në i farë greku të bardh, apo grek real, përvesin në i farë ishulli Rodos, apo në fakt Mikonosios, ashtu palluar më fort aty në Arte Gjermanë. Po, I dua shumore si kulturë, po I dua grekët e vjetër. Këta grekë që janë sot, ta janë egyptiano, kolumbiano, sri lankero. Nuk kam më për shohë. E bëm për shohë. Nuk jam anti grekë, nuk fakt nuk jam anti padrejtësive të mua që I bënë. E këti komi kur I bëhet, në I kom I gjitur që është Greqia. Që ala nuk a e që ligjën e luftës kundre Shqipëris. What the fuck? E që me bëhë unë këti populli? What the fuck? E që me bëhë me që unë krye ti populli? Këti komi që ka e me Republika Shqipëris. E këta ku në kanë ala, ligjën e luftës. Dhe pullët, Kastro, që përmëndin albumin të uaj. Pullat janë grekët. Kastro, Kastro, pasha një grekët? Pa jo përre se kam frikë se mos më apin gjyqe I gjëra se deri këtu jam e... Afrika cak që jenë. Po si jam Afrika cak mërë jam deri këtu me gjyqe me... Shaj pra anglisht, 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 një përqenë mua shaj anglisht. Nuk I shaj ura ta... O dine dhe greqisht e I përshaj. Qa di shaj? Di, kam suar me unë. Plus dhe me fol me... He, shto malajhja... Dakon, a do pranoni publikisht sonte se apeli juaj në Facebook për të ndimuar të përmbyturit e Shkodrës ishte thjesht një show pasi ju vetë nuk keni dhën as një kacide në fakt para qytet. Në fakt nuk kanë dhënë disa para, jo shumë. Sa ke dhënë? Diku te 1000 euro. Bravo Kasu. Bravo Kasu. Por mos vazhdo më se nuk pyet më shumë këtë. Po, unë kam bërë një apel në Facebook kundrejt gjithë artistëve, shokëve të mi që unë I kam që paguani, paguani për ata, për njerëz të shkëlqyer. Jo, tash ai po mbledhim diçka qoftë me bodhë një kong apo diçka që për ata. E qartë, e qartë. Asnjëri nuk u përgjigj. Dakor, dakor. Se gjithë janë këtu për koncert. E qartë, po e qartë, sigurisht. I ruaj Zoti gjithë, por nuk është çështja vetëm te koncerti me bo 5 lekë, ato 5 lekë ku do I çosh? Kush I konsumon për diçka, kush për gjë tjetër. Grekët e Shqipërisë kanë filluar të shajnë Kastro, po thonë Kastro. Hajde, hajde. Edin kudo ti them adresën dhe kush Kastro si shqiptar. Se ka misu so stoma thonë. E stoma la qia e stoma. Stoma la qia e stoma. Ela. Edhe grekët e nësi këta që kam bledhur, po I mbledhëm unë pak shqiptar të mi. E qatë, e qatë. Edhe ajo merë një pak. O ju nga Dombosko pëse një ka që anti-grekës? Një mirë, shani grekës e dove, një tari të shpresa në darë për të marrë lekët. Flasim pashë, shani grekët. Kujtës, shumë grekët. Ha marrë burë. Mi mbroma thuj Kastros, je palikari. Palikari është fjale mirë, e? Janë trimi modë. Palikari, jetë trimi. Edhe Kastro jam unë kastelo e kam kështu, kështjela e madhe aty në mes. E dirë. Edhe mes në Athinës e mes, ku do I kam vajtë aty. Unë nuk duroj do të faktin e njerëzë që shkurën aty në 2 muaj në 1 vit e dhënë, he, shto trapezhi, shto, shku, ku mërë e shqiptar në thelbë, e po se rrëdhëm ne e faktin e shqiptarisë, kush do e duroj, e kush do e majtë, e po një jemi pofë në shqiptarë, e shqiptarë në nejtë. Emigracionë, po s'ka faj more se nga kanë hovër gjakun e nuk ka faj dhe këta ndërkontaqë që nga bëjnë legelishe të të vërdat. Se? Se ato 2-3 vite para si kaqurresa me morra që ishë kur shkum, bom krime se ashtu nga ishe lënë, nga ishe imponuar situata, po pasaj në kulturëm dhe sot e kësaj ditë në Greqi, në Itali, ku do t'ja spor, ne kemi kontrol dhe ekonomisë aty, gjithë!
qëndronë, më knaqe shumë. Vërtet? Më kanë drejtën gjithë ditën e mlosur për ja vlerë. Vetëm se kujdes Kastro. Është pa parë. Kujdes Kastro, është i madh, unë du shumë. Sinqerisht. Kastro, megjithatë unë që du shumë, jam nderuar ta them, kujdes se ky shpërthim nacionalist që pa e tani ti në këtë emision. Po. Allah ta bëj zotin, u ka zgjidhë keqë. Si Allah. Jo kujdes, kujdes. Ska Allah, po ta mbaroj fjalin. Po ti filo grek. Ata mbaroj turqisht, more. Ata mbaroj fjalin.